u hapën plëtsisht, edhe u hapën para kohë. Masa që e ndërmarë për të hapur ekonomin edhe shëqërin nga qeveria para prake, kanë qenë spaku 2 javë ose 3 javë, më për para se sa vendet tje, krasu me vendet tjera që i ndërmorën të njëtat njëtat hapa. Pra kemi një situatë kur në numëri është i vogël për shak se ekonomia, shoqëria, familjit individ dvit janë plëtsisht të mbyllur, dhe kemi një situatë tjetër që ne kemi gjetur të hapur ekonomin, biznisët, të hapur. që të hapë, të e fundit janë të, të fundit e majtë dhe vendimet në, në dit e para, me herë të qëshorit për të hapur. Për që ka një të një atyre këmë... që së marrin seriosisht për shkak masa se që nuk po dërmar... besojnë në ju si qeveri dhe as, asa, ato masa që po kërkohen nuk po respektohen në masë nga qytetarë. Masën që kemi ndërmarë, ne kanë qenë në përputhje me protokollet që janë vendosur nga Komisioni Europian dhe nga Organizata Botërore e Shëndecis për të menagju tash me situatën e re, me valen e dytë pandemis. Kemi marë disa vendime në, në qeveri për të kryu parëse gjithë është kapacitetet shtes, më të është vetë intenzivisht që më duke më marë gati qdo dytën, tretën ditë me Komitetin për menagjim të Covidit, kemi kryu kapacitet e shtes edhe brenda qenës klinike, edhe në për regione. E kemi marrë vendim qeveri që Ministria Shëndësis të ketë autorizime të plot a ligjore që të mobilizoj kretë stafin shëndësor në nivellë vendi, pavarësisht a jënë punësuar apo nuk jënë të punësuar. Kemi autorizu Ministria Shëndësis që të kërkojë spitaleve private që të vënë në dispozicion dhoma dhe shtretën në rrasë se do ketë nevojë. Testimi po kritikohet, pësës po lejohet që të kjetë testimi edhe nga institucionet të tjera, mos tjetë i monopolizuar në brëm. Në këtë studio kisha kryetarë një Prishtinës se cili thaj vetëmi shtetë që po emban të monopolizuar testimin është Kosova dhe po presin me mira teste që i ka siguruar edhe komuna për nuk po lejohet që të futë në përdorim. E kemi marë vendimin e të për të licencu edhe institucionet private shëndetësore për të kry testime. Kërë do të dofë që është që është që, dite shëshkur edhe institucionet private do të kenë mundësi të kry testime, sigurisht me, me pajisjen me aparaturat e nevojshme që duhet të kenë. Kemi bërë porositë, pra për qenë qartë para gjithë qytetarë, kemë bërë përësit në përputhje me uzimet, me protokollet që i ka obëshëja dhe Komisionë Europianë për të siguru mas pari me teste, kemi fillu proceduarët për të funizu dheri në 100.000 teste për COVID, si vjetë do të shkojmë dheri në dheri në 500.000 vaksine për grip sezonal, në njërë që të kryot një imunitet, shtes të këtë qytetarë, do të blemë, kemë fillu proceduarët për të blemë dhe aparatura shtesë për të kryjtë estimit, sepse do t'i decentralizojmë edhe në për region, në për spitalet regionën në njërë që atje të kryjtë një pjesë e madhe testeve. Kemi fillu përsedurat gjithashtu për të porosit vaksinat në rrasë se dalin, si që kanë bërë shtetet tjerë, përse i bëjnë para porosit pa, për të kërizu me to.